Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja si të përdorni boronicat për ulljen e tensionit, forcimin e zemrës dhe kujtesën. Boronicat janë të ëmbla, ushqyese dhe shumë të rëndësishme. Ky frut kaq i vogël i bën kaq shumë mirë trupit tuaj, madje përmirëson edhe kujtesën. Boronicat e ndihmojnë në trurin dhe zemrën, mbrojnë në syt dhe lëkurën. Antioksidantët që gjenden te boronicat, sidomos ato që rriten te egra, neutralizojnë radikalet e lira, që nxisin disa sëmundje si ato të zemrës dhe tumore. Pa yndyra, por edhe me vetëm 84 kalori për një kup, boronicat janë të pasur me fibër që mbajnë të ngopur për një kohë të gjatë. Vetëm pak boronica në ditë mbushin nevojën ditore për fibra. Boronicat janë një burim i shkëlqyer i mangani. Ky mineral luan një rol të madh në konvertimin e karbohidrateve dhe yndyrnave në energji. Boronicat përmbajnë shumë vitaminën C. Ajo ndihmon në forcimin e kolagjenit dhe ndihmon për të pasur mishrat e dhëmbëve të shëndetshëm. Gjithashtu boronica së bashku me luleshtrydhet mendohet se ka një ndikim shumë pozitiv në uljen e rrezikut të sëmundjeve kardiake tek femrat. Boronicat janë ideale edhe për të ulur tensionin e gjakut. Studimet të cilave u referohemi thonë se ngrënia e një filxhan çaji me boronica mund të ndihmojë në uljen e tensionit të gjakut dhe përmirësimin e niveleve të tij. Kjo sasi e boronicave arrin që të përmirësojë ndjeshëm funksionet e enëve të gjakut dhe gjithashtu të ulë tensionin sistolik dhe atë diastolik të gjakut, duke e mbajtur atë në nivele optimale. Një numër i madh i ulëtimeve ka treguar se boronicat e përmirësojnë shëndetin e zemrës dhe sistemin kardiovaskular. Femrat të cilat në javën kishin ngrënë të paktën 3 racione të boronicave ose luleshtrydheve kishin një rrezik më të ulët të sulmit në zemër. Boronica dhe luleshtrydhet përmbajnë nivele të larta të përbërësve të cilët mund të përmirësojnë ndjeshëm sistemin kardiovaskular. Këto studime janë bazuar në eksperimente të kryera të femrat dhe të gratë, ato që konsumonin sasi të boronicave çdo ditë për një muaj me radhë. Sipas ekspertëve, tensioni i gjakut përmirësohet në vetëm 2 orë pas konsumimit të boronicave në formën e plot ose të lëngut. Gjatë konsumimit mujor të boronicave, tensioni sistolik mund të bjerë mesatarisht në 5%. Një efekt i ngjashëm është ky edhe me medikamentet kundër tensionit të lartë. Ekspertët thonë se ky përfitim i boronicave i atribuohet niveleve të larta të antioksidantëve, që janë përgjegjës edhe për ngjyrën e errët të boronicave. Antioksidantët të tillë gjenden edhe te frutat të tjerë si frutat e pyllit, siç janë monaferat ose boronicat, por të cilat kanë nivele më të larta. Këta antioksidantë përmbajnë funksionet e qelizave në shtresën e brendshme të enëve të gjakut dhe lehtësojnë qarkullimin e pandërprerë të tyre. Është këshillueshme të mos anashkaloni këshillën e mjekut për medikamente që do ju japim një ndihmë më të mirë për tensionin e gjakut, pasi kështu do të arrini në nivele optimale të tij. Boronicat përmbajnë vitaminën C, vitaminën E dhe A, gjithashtu edhe vitaminat B komplekse. Ato përmbajnë minerale si që janë bakri, seleni, zinku, hekuri, magnezi, mangani dhe kaliumi. Boronicat janë një frut kokër vogël që mund të prodhohet shumë gjërë, sidomos në zonat veriore të vendit. Me siguri, ju mund të keni konsumuar boronica, por asnjë nuk e dini se si janë ato, të egra ose të kultivuara në mënyrën të cilat mund t'jenë rritur me pesticide dhe benefitet e tyre nuk do t'jenë shumë të mëdhaja. Boronicat janë në listën e ushqimeve me përqindjen më të lartë të pesticideve, që është arsye kryesore pse është e rëndësishme të hani boronicat të kultivuar në mënyrë organike. Boronicat ju ndihmojnë të mbrojeni nga lloje të ndryshme të tumoreve, të ruani shëndetin e zemrës, të trurit, madje të rregulloni edhe shumë funksione të organizmit tuaj. Ato kanë një shije të shkëlqyeshme dhe të lehtë për të përfshirë në dietat ushqimore. Antioksidantët e komponimet që neutralizojnë radikalet e lira ose molekulat e përqëndrueshme të cilat prodhohen në trup pas ekspozimit ndaj faktorëve të dëmshëm. Antioksidantët të cilët i gjejmë të ushqimet i mbrojnë qelizat nga defektet të dëmshme të radikaleve të lira të cilat mund të dëmtojnë qelizat dhe janë të lidhur me sëmundjet të zemrës dhe mëlçisë, tumoret dhe sistemi dobësues imunitar.
ato përmirësojnë kujtesën. Aktivitetet antioksiduese të boronicave mund të përmirësojnë në kujtesën dhe të kontribuojnë dukshëm në parandalimin e problemeve të kujtesës. Një studim ka gjetur se konsumimi i rregullt i boronicave mund të përmirësojë kujtesën të njerëzit të moshuar dhe të ndihmojë në parandalimin e shumë problemeve të ngjashme që mund t'i kanosen njerëzve. Mbrojnë nga tumoret. Studimet kanë treguar se boronicat mund të zvogëlojnë rrezikun nga sëmundjet e gjirit dhe ato të zorrës së trashë, dhe kjo mund të ndihmojë nga dalësimin e përhapjes së qelizave të dëmshme. Një studim ka gjetur se gratë që vuajnë nga sëmundjet e gjirit, të cilat çdo ditë konsumojnë 2 racione me boronica, kanë gjasa më të lehta për shërimin e suksesshëm në krahasim me bashkëmoshatarët e tyre në të njëjtën fazë të sëmundjes që nuk konsumojnë boronica. Përmirësojnë gjithashtu dhe mbrojnë nga diabeti. Antiocianina, një lloj antioksidanti që gjenden në sasi të madhe të boronica dhe u jep atyre një ngjyrë të kaltër dalluese, mund të ndihmojë në parandalimin e diabetit tipi 2. Personat të cilët për një javë kanë konsumuar 2 racione të boronicave kanë një rrezik prej 13% të ulët të zhvillimit të diabetit. Boronicat kanë një indeks të ulët glikemik, prandaj diabeti mund të përfshihet në planin e tyre dietal. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Boronicat janë të ëmbla, ushqyese dhe shumë të shëndetshme. Të fruta kaq të vogla i bëjnë kaq të mira trupit dhe mendjes sonë. Boronica ndihmojnë në trurin dhe zemrën, mbrojnë sytë dhe lëkurën. Antioksidantët që gjenden te boronicat, sidomos ato që rriten te egra në toka shqiptare, janë aq të forta sa që janë të afta për të neutralizuar radikalet e lira që lidhen me zhvillimin e disa sëmundjeve kardiovaskulare ose tumorale. Ato kanë konceptin më të lartë antioksidantëve ndër të gjitha fruta dhe perimet që mund të konsumojmë zakonisht. Ulin dëmtimin e qelizave. Kjo ndihmon shumë në mbrojtjen kundër plakjes dhe ndaj tumoreve. Dëmtimi i qelizave është pjesë e jetës së përditshme. Madje kjo mund të ndodhë me 10 herë në ditë, që çon në qelizat të trupit. Dëmtimi i qelizave është pjesa arsyes që ne plakemi më herët ose më vonë. Dhe kjo është dëmtimi që luan një rol të rëndësishëm në zhvillimin e sëmundjeve tumorale. Ul tensionin e gjakut. Sipas një studimi të kryer nga Universiteti Mjekësor në SBA, individët me rrezik të lartë për sëmundje të zemrës vërejnë një ulje prej 6% të tensionit të lartë pas konsumimit të 50 gram boronica në ditë për 8 javë me radhë. Ndihmon në funksionet e trurit dhe përmirësimin e kujtesës. Antioksidantët përbërës të boronicave, duke se kanë ndikime pozitive në funksionet e trurit, ato vonojnë në rënjën e funksioneve të ti lidhur me moshën. Një studim që zgjati 6 javë, morën pjesë rreth 16.000 persona të moshuar vërtetoi se boronicat dhe luleshtrydhet vononin plakjen me 2.5 vite. Boronicat kanë në veti antidiabetike. Boronicat kanë shumë më pak sheqer krahasuar me frutat e tjera. Një kupë përmban rreth 15 gram sheqer natyral, ajsa një mollë e vogël ose portokall. Fakti që ato janë të shishme me ngjyrë të bukur dhe mund të shijohen si fruta edhe të ngrira, i bën ato edhe më të mira për shëndetin tuaj. Boronicat janë të ëmbla, ushqyese dhe shumë të shëndetshme. Këto fruta të vegjël janë shumë të rëndësishme për të përfshirë në regjimin tuaj ushqimor, falë vetive dhe benefiteve që ato i ofrojnë shëndetit tuaj. Përveç frutit, edhe gjethet e boronicës janë shëruese, sepse janë minjere vërtet e mineraleve të kaliumit, natriumit, manganit, kromit, hekurit dhe bakrit, po ashtu janë të pasur me vitaminën C, acidi organik, sponin, sheqer dhe tanin. Për të qenë më efektive, gjethet duhet të vile në pranverë, dhe e sa bima lulëzon, nërsa frutat vetëm kur t'jene të rësisht të pjekura. Edhe frutat e thata janë shëruese, nërsa thajnë ose në ije ose në furnë me 20 gradë Celsius. Përmbajnë shumë përbërës të vlefshëm, si që janë, sheqeri, acidet, gjithashtu edhe pektina, vitamina C dhe karotina. Frutat e boronicës paraqesin mjetet të dobishme edhe në terapi të ndryshme, si dhe në shërimin e diarres ose problemeve të ndryshme me tretjen. Boronicat kanë një shije të këndshme, të thartë dhe të ëmbël, të cilat i japin atyre edhe rëndësinë e duhur që kanë për organizmin tonë.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë tuaj.